Vëllezër të dashur, para mendoj. 24 orë me të ndar ujë, rrima, benzinë nuk ke, spitali u mbyll, apo barnatori është mbyll. 24 orë. Çka bën? Por ata po sa sot që nuk i kanë, edhe nuk e din kur bombardohet. Ndërtesë bombardohen spitale, xhami, shtëpi, vetë banime, që kanë vendosur familjarët në kase, kanë vendosur familjarisht që të mos ndahen për një qitrit, nga se në moment mund të bombardohen, po të vdesin të gjithë mos mesin dhe një të, të përjeton më ndaj vdekjen e familjes. A kupton që e për në thamë? Rini në po, të rini së bashkë, po që se bombardohemi, vdesin të gjithë. Të mos mbetet nana e vetmuar, të mos mbetet baba e vetmuar, të mos mbetet fëmiu i vetmuar, nëse shkojmë, shkojmë të gjithë, deri në këtë drejtje, dakord për vdekje, familjarisht, po, dhe kjo është interesant, dakord për vdekje, familjarisht, po, por jo dakord me dal nga vendi, jo me lëshu vendin, subhanallah, para me do vëllëdo, para me do, me lëshu vendin, jo, nga se dëshira e flakt e Izraelit vështë, ju thonë, lironi, ik një populata, shkoni në Egip, e ne pas taj menimi vesh me ata tjerë, ik që dhe imi final është, që ato të ikin, ta vetë u fini, u kri. U kri, beti gaza e tyre, mirë, po e popull tri, popull vendim tamë, nuk e shumë, vdesi, po të shpërkullemi jo, pra kjo është, ku është bota, këtu është me rëndësi, ku është bota njërzore, o vlesër të dashë, ka këtë, është vratë në rëgjitja njërzore, kurse të muslimat, porosia ka qenë, kur ka ndonë në luft, mos vrit një fëmijë, mos vrit një gra, mos bombardoni në spital, mos prish një bereqit, mos vrit një kafsh, subhanallah, paramendot, qëfar porosia, e u dheqës edhe u shkarak musliman, sa që në një luft prej luftrave të muslimanve, në krye me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pasi përfundoi lufta, u pa të vrapit nga pala tjetër dhe nga pala e muslimanve, u gjetën, por në mesin e tyre u gjet një i vram i pa armatos, që do të thotë nuk ka qenë ushtar, nuk ka marrë pjesë në luftë me palën kundërshtare. I pa armatos, u thtar, rastisht ka ndodhur kaderi dhe ai është vrarë. Kur e lebrun pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thanë, vo, mos e kemi vrarë ne, shtëpia jonë, thanë, jo, ja Rasulullah, tha, vallah, po ta kishe vrarë ushtari jonë, këtë të pa fajshmi, unë e shpalli këtë luftë të humbur. Luftë e humbur, por ne kemi fitu. Jo, nëse kemi vrarë një të pa fajshmi, kemi humbur. Kjo është e pra gjykimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.